Resortet e skive në gjithë Evropën, si rall herë janë pa vizitor. Mungesa e borës është e pazakon në mes tjenarit në për Alpe, ashtu si që është edhe sasia e madhe e treshurave të doborës në Iran, i cili po thuaj se gjithmonë ka më të ngrote të thatë. Me temperaturat të larta, globi do të përballet gjithë 2023-ën, e cila si pas një klimatologu të NASA-s do tjetë më ngrotë se sa vitin e kaluar. Madja i shprehet i bindur se viti ardhshëm do të regjistroj një rekord të rritë të nxehtit në mbar botën. We take our weather station records. Ne marrim rekordet të stacioneve meteorologjike nga vende anëmban botës. Ne marrim regjistrimet e anijeve të oqeanit nga e gjithë bota. Nëse marrim fillimet e një El Nino deri në fund të këtij viti, pra 2023, atëherë kjo do të sugjeronte që viti 2024 do të ishte viti rekord më i ngrohtë në histori. Gjithë këto të dhëna ka një lidhje të drejt për drejt me ngjarjet ekstreme të motit që ndodhen gjatë gjithë vitit. Ne po flasim kryesisht për mesatarën globale, por askush nuk jeton në mesatarën globale, kështu që të gjitha gjërat që po ndodhin, valët e të nxehtit në Evropë, viti më i ngrohtë në Mbretërinë e Bashkuar, përmbytjet në Pakistan dhe diku tjetër, i nxehti në Pacorin veriperëndimor, zjarret, të gjitha këto janë të lidhura me temperaturat lokale. Qeverit në mbar botën kanë premtuar të ulin emitimet për të mbajtur rritjen e temperaturës në 1.5 grad për të shmangur efektet më të këqija të ndryshimeve klimatike.